Pas marjes e logos dhe vullis e partiz demokratike, lideri i opozitës Sali Berisha ftoj demokratët të bëjnë çdo përpjekje për bashkimin e PD-s, si detyra e parë për betejen përfitore në zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Gjatë mbledhjes së këshillit kombëtar, kreu i PD Berisha në një lidhje nga Banesa, theksoi se nga sot, opozita duhet të fokusohet vetëm tek procesi i zgjedhjeve të përgjithshme. Por cili do që është opozitar, na pëlqen ne apo jo, ne jemi detyruar të bashkohemi me te për të zhvilluar Edi Ramën. Prandaj, unitetin diversitet, unitetin pluralitet, është detyra jonë e ardhshme. Sipas Berishës, në betejën kundër kryeministrit Edi Rama, përveç PD-s, duhet bashkohet e gjithë opozita. Detyra jonë e dytë është përgatitja e kushteve për zgjedhje të lira, specifikisht qeveri teknike, që të çojmë vendin në zgjedhje të barabarta. Në mbledhjen e këshillit kombëtar, pati vetëm një zë kritik kundër Sali Berishës. Rudina Hajdari kërkoi që Sali Berisha të mos jetë kandidati për kryeministër dhe Partia Demokratike të hyjë me një figurë të re në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ndërkaq, këshilli miratoi një rezolutë për bashkimin e PD-s dhe krijimin e një qeverie teknike. Pjesë e diskutimeve në këshillin kombëtar ishte edhe organizimi i protestës së 11 korrikut përpara kryeministrisë.